jeni shok në Are Maps TV, një një djarë, sot për Luna Minecraft, po këtë dëshën, bashkë me fidonin kreative, hajde, fidon për shëndete. Kujë një shok në se në Are Maps TV, hajde, so, hajde, sot këna me bo një shtepi, shpi mi dës deti, po nuk i na, po këtu i kina shkollt, ta shpi moderne, që kjo dhe, që kjo shok, në vinë, se se shpia ka me konsh moderne. U dytat. Djarë he. Qyshe. Qysh me hangër. Së për kuptaj. Me hangër. 1, 2, 3, 4, 5. And 6. Anglisht. Nëjë. Bara s'këna me po 1, 2, 3, 4. Nuk këmë kënë shumë e madhe shuk. Po na këna me hi edhe 1, 2, 3, 4, 5 6 në që të thë? 6 6 5 për të në 4, 5 6, jam bara me ato. Si televizore ke bëtë qëtash? Po të më këtë shuk. Qa? Edhe një. Qyre? Edhe një. Në e dashu. Këtë të pesë qërë. Uj. Pëso janë? Një. Tëtët, nëmë dhejt, nëmë dhejt, nëmë dhejt, nëmë dhejt, nëmë dhejt, pesëmet ku më kom për gatë, ju në zëtë, nëmë dhejt, në gjështë nëjtë ako më kom përse. Një, dhejt, këtë, pesë, 6 Këmë në vitë që kjo bashkë me që ta Se? Arreti Mesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134,
что ты три которые что ты че а мам еще что пу папа подичишь и то что ж доме важно то что часы мы сможешь упали крыло паркеты чтобы был надо читаран китаран надо фу Шиме па свакор те крину на чтоте. Јо, мамир, што 15 минута? Кога до... Опу, па ти ќе посуте. Филим ју што пис, та им бари и ми што пис. Ме фи дани. Но сем, чеш дулба на те. Хајде. Па ќе посуте па су мејки на мечи. Па што два на машам? Чуш. Што... Нјако ме кон филим ју што пис шок. А, Kolmin çoğra kenar mıcıydı? Ha? Kolmin. Drakon çatçuş. Drakon. Şöyle. Sıkola de sıkola de. Da ya şpiyat. Tato vidat tiyer. Çoğuşta. Ne ya? Kuşu da yedin. Ma faş da ule nuy vallahu. Ya da şok ne nuy va. Vallahu fa. Faş çöş inna nuy. Ne faş. Pse inna nuy. Ka inna nuy. Ça şok ma bu kore. Skeni po kor. Ya kam po. Kampo. Kampo. Spind. Stör, ne? Lärgo ich doch hier, aber, ne? Wir sind eine Dreze, können wir bei dir wieder? Mobilime. Bo. Wir sind eine Dreze, Mobilime. Skotterten. Skotterten, komm, wir bohnen nicht, der Pi. Moderne. Ne, moderne, ach, ja, oe. Potanja, da, ne, komm, wir bohnen. Kuh. Aha. Kuh. Du bist Kuh. Jo, što? Što?
pak se je papel. Bilo mi je rekao. Tak je nam video nek otor, ki je nam je bočka. Trejte v obilji mi, kotrten. Kotrten. Garožden. Garožden pušta. E ta ću šengir bili, da. Veni pranije. Na? Podmeš u kina ću šingno. Čeleš kuti kina, to. Češ mu udarilen si kštavše. Čavše je kredom, već filimin. 5 minuta već filimin. Pa pa da je tažen. Ubeć ćemo mu udarilen tu gišta. Hop. Šuk na fanje pse podolni što sejate borla. Ka šturom loka da? Da da njel neka će vidi, a? Puh, še ti taj hlusa, zdi ćeš? Tepim hlusa, zdi. 2, 3, 4, 5, 6. Kaj katastrof. Najbolj pak še napomljani plan. Čušiš ti? Ja ni ja titanecke nam je po. Titanek. Op samo bo. Jo. Jo je. Je pečes. Jaki ni pošel kada je. Čaka me kompio. Čiji bre? Kod vin zambit. Skanšam se. Postahin. Čuš me na hite? Obonot. Očite bre mečica zdaj? No i zdaj, jo ga jo. Ta on krit. Pa idem sad se pobijam šija i pokošom lak. Ej, meraj golove. Čuče, divene dobro. Ču sa, you can't slap on it. You can only, you can only sleep at night. Вишу тебе. Так і поки чвітолі фори. Епа. Модельне. Прид, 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 прид. Все? Па, все п'ябанш, все. Ми ці все мамір. Па, йо, па, чішки мебо, шпебанти. Шу, бешу, я рет, рети, а по рен. Veš pak šok se je napravil. Uk sem šok apet. Veš, da sad ja jepam pljonin. Če bre, vala bo dole jem šok. Vala bo dole. Vala bo dole. Nikor je šok. Mi se vrnat šok. Šok be. Prosno, knet talave. Šok. A jem pe djar čto ranat grove. Če kot prišla nič, kot in dreči ta lava. Bah, če se kaj pot! Kot in dreči ta lava. Šušu, šušu, ima s nabok sem videl. Se zdumil, ja ni emljen. Kuna? Se šipe jem, dok je srba naj sen. Daj, če to domo do, ali če to domo do. Spodamo na ome piterje. Šube? Da ću ću on za tu da dobro. Šu, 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 šu. Gdje šta te trulav ti kam šu? Nema ve nitro. Peši ne ve ve. Šo me keće? Ja me svart. Površnjom. Prvo je igal šu. Se, na jakýs hashtagu máš vůr hashtagu. Hashtag je mír. Čvůr hashtagu. Jo, hashtag jám šiptol. 3, 4, 5, 6, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 3, 4, 5, 6, 4, 0, 4, 2, Yes, yes.
Tash këtë mos janë 2 5 1 2 3 4 6 A fshë sa buku shok? Vi do mi. Jo, hashtag imaginata. Pue. Qështë e këna bua dhe me admirin një herë, po edhe apet. Edhe me muë. Apet imaginata. Edhe me muë, me këna e këtë po, e të natë shpinë, mërë me vëqë me imaginu pak. Ma shtërëm këmë bu. Jo, jo, nuk besë se që e këmë shok që ka që të mirë. Ma që këtë pilot dyre. Oj, a mi lëngë kështë? Haj po, po. Më një që të qitë, është pak. Qërë e inventor janë? Qërë e inventor janë? Menyn. Uj, me qësi shkom vërt. A në dhe, shumë më mirë. Në asë e blok atë bord. Me qësi drunë atë bord. A o kom me qësi? Blok po fëqëmar, jo qëkë është. A fëshë qëre, qërë fidë, qëre. Qëre, a fëshë sa mirë? Po thosë këshuk. Kë keqë, bësë më të regëmë u planin e shpisë. Sëpse tjarë është arkitekt. Jështë marë futbolist. Ka dhe ku është rënë? Në... Australia.com Shuj në shuj. Barës me këto... Që në më dhëtë minuto. Isho dhe në amrin kuha, për me bo me kryo dhe... që edhe qitë onë, edhe me a qitë gjithë edhe gjomin. Por kam, për, ja be që farë njerë ja qesë pa dritore, ta ja qesë me dritore. Shkoj, du me shpejtu, du me shpejtu. Alla, për ka talë që me i qitë luj. Në kompjuter të jemi për shpejt, veç që ko lak pak. Ju, pa ku në shë shoko, veç ku. Farë pjo, po. Shë veç pak thejna pra se bon thirë, po. U këthim shuk prapë se unë thiri Bobi për diqka. Asë për kalë të eqë. Tukë. Opa. Shpejdo me shpejtu. O, kuku edhe një onda ka metë. Kuku! Edhe dy. Më edhe shfarë dy shesën, asë i dyrë të ajrunit. Më që dhe është me pri, me qilë me pri. Jo, jo, se ja këmë në atë. A përshë sa mirë. Këtë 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 këtë. Më stësha me full. Këtë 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 këtë. Këtë shtetë për drejtë këtë këtë. E di mëre. O. Pa. Lëshë nëse këto e vëllë është dhuna. Nëllë, dojën, të ramejtë. A 2 minuta këna ku. Ja, ja posh. Pëshë më në të vetën, që i bëna me 3 këshë. Po në shko ligje. Hej, me tri dyra. Po, s'ko lidhje. Ko lidhje. Me që është dyra dhe shu këthejnë, ju këthejho po shiemi në... Vidën e dytë. E dytë të përfundimi i shtëpis. Shiemi.